Përshëndetje, në videon e sotme do të bëj një tutorial mbi si të aplikosh konturin, blushin dhe highlighterin në fytyrën tënde. Me pak fjalë si të krijoni atë make-upin që shikoni në Instagram nga make-up artist famshëm. Në këtë moment unë kam vendosur primerin në fytyrë dhe një foundation me mbulim të lehtë deri në medium. Foundationi mund të jetë mat, mund të jetë me shkëlqim, cili do foundation që juve ju pëlqen. Do ta aplikoj concealerin në këtë tutorial, sepse concealeri është pjesë e gjithë këtij procesi. Nuanca e concealerit varet gjithmonë nga teknika që neve duam të përdorim në ditë ose në periudha të ditës të caktuara. Për shembull, nëse unë dua një make-up shumë të thjeshtë për në mëngjes ose për përdita, të vendos poshtë syve të mi vetëm concealer që të eliminoj rrafet e zi poshtë syrit. Atëherë unë marr një concealer me 1 deri në 2 nuanca me të hapur se toni i fytyrës. Nëse duam të bëjmë një make-up më të rëndë, përfshin edhe konturin, edhe highlighterin, edhe baking dhe të gjithë procedurat e tjera që mund të vendosin fytyrës. Atëherë marrim një concealer shumë më të hapur se toni i fytyrës tonë, edhe do t'i japi jetë pjesës poshtme të syrit, por edhe do ta zbardhë atë. Do marr concealerin e MAC Pro Longwear Concealer. Ky është concealeri im preferuar, sepse nuk krijon rrudha për syrin, është shumë i lehtë si concealer poshtë syve dhe është shumë hidratues. Ne do ta marr concealerin, një fush do ta aplikoj një viz këtu. Do ta aplikoj një kryq tek mjekra. Dhe një vijë këtu tek malli, një sipër vetullës dhe nga vetulla tjetër. Dhe në qendër të fytyrës. Marrim një sponge të njohur dhe fillojmë me sfumojmë dhe përhapim concealerin. Mund të përdorëm çdo lloj sponge dhe të mund të qenë beauty blender. Tani do të marr pudrën transparente. Unë përdor të MAC Prep and Prime. Kjo pudër është shumë e mirë për të vendosur concealerin në vend, për të bërë baking, që quhet. E hedh pudrën time në kapak. Dhe të njëjtin sponge që kemi përdorur për concealerin, do përdorem edhe për këtë proces. Mund të përdorni edhe diçka si kjo, që është një pudër për të vendosur në vend concealerin, por ndryshimi është që me këtë nuk mund të bëjmë baking. Do të marr beauty blenderin. Do të marr pak nga pudra. Dhe do të ushtroj presion drejt fytyrës. Realisht që po e shikoni, po thoni çfarë po bën. Por ka dy mënyra që neve mund të vendosim pudrën, që mund të vendosim concealerin në vend. Është mënyra e parë që ju tregova me këtë pudrën që e vendos në vend dhe vazhdon me ditën tënde, ndërsa mënyra e dytë quhet baking, dhe është kjo këtu, e cila bën që concealeri juaj të mos lëvizi për të gjithë ditën. Ose më shumë nëse doni që ta mbani edhe make-upin më shumë. Shumë persona më kanë pyetur pse quhet baking. Arsyeja që ky proces quhet baking është sepse në këtë moment që unë kam vendosur kaq shumë pudër në pjesën e poshtme të syrit, pranë tek concealeri, kjo pjesë e lëkurës nuk mund të marrë frym. Dhe temperatura e lëkurës tonë ngec tek pjesa e pudrës dhe në të gjithë kuptimin e fjalës pjek concealerin që kemi në lëkurë dhe bën që foundationi, concealeri, çdo pjesë e make-upit që ndodhet në pjesën poshtë baking
Qëndron aty për të gjithë ditën ose më shumë nëse duate. Pra nëse e mendoj në këtë mënyrë, ti po pjek fytyrën tënde. Nëse doni që të pishni pjesë të tjera të fytyrës, mund ta bëni. Për shembull, nëse keni një darkë shumë të rëndësishme dhe nuk doni që make-upi t'ju shndrojë pa lëvizur fare gjatë gjithë natës, mund ta bëni këtë në të gjithë fytyrën, por unë preferoj vetëm këtë pjesën e fytyrës. Por gjithashtu nuk më pëlqen që edhe pjesët e tjera të fytyrës të jenë shumë matë, sepse normalisht kur pishet kjo pjesa e poshtme e syrit, qëndron matë. Natyrisht që ky proces nuk mund të bëhet çdo ditë, pasi lëkura poshtë syrit është shumë delikate dhe normalisht fillon të thahet nëse e prishni shumë shpesh, por shumë njerëz preferojnë që të pjekin edhe pjesën e poshtme të mjekrës, pasi vendojnë dorën shumë shpesh gjatë ditës ose kur takojnë njerëz dhe i përshafojnë, ndërkohë që fytyra jam vazhdon të piqet. Do kalojmë tek konturi. Ka dy lloje ngjyrash për të bërë konturin. Janë ngjyrat e ftohta dhe ngjyrat e ngrohta. Ka njerëz që preferojnë ngjyrat e ftohta, ka njerëz që preferojnë ngjyrat e ngrohta. Këto janë dy ngjyrat. Kjo është ngjyra e ftohtë, kjo është ngjyra e ngrohtë. Por kjo varet edhe nga ngjyra, nuanca e lëkurës tuaj. Pudra ime e preferuar për kontur është pudra Hoola e Benefit, kjo këtu. Jo sepse është një ngjyrë shumë neutrale dhe i përafrohet më shumë se sa ngjyrat e tjera, ngjyrave të hijeve. Disa njerëz përdorin bronzer, disa njerëz përdorin foundation, kështu që gjithçka varet nga preferenca juaj dhe nga nuanca e lëkurës tuaj. Ndërsa për furça janë shumë. Unë do t'ju tregoj vetëm dy nga furçat e mia të preferuara. Furça e parë është kjo furça e Zoevës, është numri 109, ndërsa kur dua të përdor konturin krem, atëherë përdor këtë furçën e Urban Decay Vice. Është kjo pjesa sipër e furçës, pasi është si një stippling brush. Ka disa fije të saj që janë më të gjata, disa fije që janë më të shkurtra, dhe kjo bën që produkti të ndahet në mënyrë të barabartë në të gjithë këndin. Praktikisht, konturi mund të përdoret edhe për të humbur peshë në fytyrë. Për shembull, ka metoda të ndryshme të konturit që e bëjnë fytyrën tuaj më të ngushtë, ka metoda të ndryshme të konturit që e bëjnë më të gjerë, më të gjatë. Varet si e përdorni konturin dhe varet gjithmonë nga forma e fytyrës tuaj. Pra, unë do ta filloj për hir të videos, unë do ta filloj një herë me konturin krem dhe pastaj do ta vazhdoj me konturin pudër, por unë zakonisht përdor ose njërin ose tjetrën, nuk i bashkoj të dyja. Në fillim do të marr kremin tek furça që sapo ju thash. Do ta fillojmë nga pjesa e sipërme e veshit dhe do të vazhdojmë poshtë deri tek fundi i vetullës. Jo më shumë. Për mua kjo funksionon më mirë. Dhe do vazhdoj përpishemi ta sfumoj, do ta përhapim. Por gjithmonë për sipër dhe jo për poshtë. Pasi kemi bërë konturin me krem nga të dyja anët e vendosim në vend me pudrën e konturit. Nuk kam marrë shumë produkt tek furça, pasi preferoj që në fillim ta ndërtoj me pak pudër dhe më pas nëse e ndjej të nevojshme që duhet të kem më shumë pudrë, atëherë vazhdoj shtoj gradualisht. Duhet që të bëjmë konturin edhe në pjesën e ballit, pasi kemi vendosur linjat e fytyrës në pjesën e faqeve. Balli ka ndenjur pa dimension. Nëse keni një ball shumë të vogël, atëherë nuk është nevoja që të bëni konture, ose mund të bëni vetëm pak në pjesën e linjës së flokëve. Marrim konturin krem që kishim në fillim, vendosim shumë pak në ajo. Dhe fillojmë ta blendojmë. Marrim pudrën tani, siç bëm edhe tek faqet. Dhe vendosim sipër kremit. Dhe nëse shikoni që konturi juaj i faqeve nuk është i definuar mjaftueshëm, atëherë marrim një sponge, marrim pak nga pudra që vendosim që përdorem për baking dhe vendosim
poshtë konturit në një vit të drejtë. Tani në këtë moment do zhvendos aksesin e tepërt të pudrës që kemi përdorur për deki. Dhe do shikoni që poshtë saj gjithçka duket shumë e sfumuar, shumë mat. Nëse doni që faqet tuaja të jenë më të ngritura, atëherë mos aplikoni kontur tek pjesët në fund të rregullës, do ta zvogloj shumë fytyrën dhe duke zvogluar fytyrën zvoglohen edhe pjesët e faqes. Tani do të aplikojmë blushin dhe për këtë video unë do të aplikoj blushin Colorista të Benefit. Do ta marr me këtë stippling brush të Real Techniques dhe do ta aplikoj këtë pjesën e faqeve, jo këtu sipër, pasi kjo do ta fusi fytyrën brenda, do ta aplikoj duke u ngjitur. Tani të kalojmë tek highlighter. Ka shumë mënyra të ndryshme për përdorur highlighterin. Një nga mënyrat është të vendosësh një highlighter të përgjithshëm, pra në të gjithë pjesën e faqeve, që zakonisht bëhet me një blush që ka edhe shkëlqim, ose me bronzer që ka edhe shkëlqim. Mund të aplikosh një herë highlighterin dhe pastaj të vendosësh blushin. Nëse e bën në këtë mënyrë, highlighteri do të jetë pak më i sfumuar dhe më natyral, ose mund ta bëni në mënyrën që po e bëj unë, kontur, blush dhe pastaj highlighteri. Mund të përdorësh një furçë të vogël dhe ta vendosësh vetëm në një vend, mund të përdorësh një furçë më të madhe dhe ta përhapësh. Mënyra që më pëlqen mua të vendos highlighterin është në fillim të vendos një highlighter krem, më pas një highlighter pudër. Do të përdor në fillim highlighterin WhatsApp të Benefit, është një ndër të preferuarit e mi. Mënyra se si më pëlqen mua të vendos highlighterin është në fillim ta vendos tek faqet, pasi më pëlqen shumë se si duket kur qesh, dhe më pas ta sfumoj për pjesën e sipërme të kockës së faqeve. Atëherë marrim highlighterin. Highlighteri është me tone roz, si shampanjë më shumë. Dhe vendos këtu. Dhe zjas në pjesën e sipërme. Ky highlighter ka edhe një sponge të vetin që mund ta sfumosh highlighterin, por preferoj që të përdor stabilegisht. Dhe një nga mënyrat më të mira për ta vendosur në vend highlighterin pudër është të marrësh një furçë për highlighterin, unë preferoj këtë të Diorit, që ishte bashkë me një highlighter të tillë. Dhe ta spërkasësh me Fix Plus të MAC. Më pas të marrësh highlighterin, Berry Luminizer është highlighteri më intensiv që kam provuar deri tani. Prandaj do përdor këtë që shikoni sa intensiv mund të jetë një highlighter. Dhe vendosim në të njëjtat vende ku vendosëm kremin highlighter. Ka disa njerëz që preferojnë që të bëjnë me highlighter edhe majën e hundës. Marrin vetëm pak me gisht dhe e vendosin tek maja e hundës. Mund të bësh me highlighter edhe pjesën sipër buzës. Gjithashtu edhe poshtë mekës. Gjithashtu mund të bësh me highlighter edhe pjesën poshtë vetullave. Në këtë moment do të fshi të gjithë aksesin e pudrës që vendosim poshtë konturit. Kjo përmbyll të gjithë këtë tutorial, shpresoj që t'ju kenë ndihmuar dhe t'ju ketë pëlqyer. Dhe po klikoni butonin e kuq poshtë të subscribe për më shumë video nga unë. Shihemi në videon tjetër. Faleminderit.